Ambrozia Meta nga Sfuri Televizion. Zoti Kryeminist, një vit më parë ju keni deklaruar se nëse i bllokoni sigur vetëm 3 ditë pagesat për inceneratorin e Tiranës, atëherë gjithë, po themi qyteti, do të mbytet nga mbetjet. Ndërkohë që në vitin 2023, qeveria, sipas asaj që deklaron Kryebashkiaku Erjon Veliaj, edhe në të gjitha komunikimet shkresore që ka pasur, i ka bllokuar pagesat dhe për vitin 2024 nuk keni planifikuar në buxhet asnjë fond në transferton e pak ushtëzuar që jepni bashkisë për këtë projekt. Pyetja e parë është pse ka ndodhur, le të themi ky bllokim i fondeve nga ana e qeverisë për Bashkinë e Tiranës për inceneratorin. Pyetja e dytë është disa ditë më parë ju keni dhënë diku te 400.000 euro të tjera për programin e këshillimit kombëtar dyshin, nëse mund ta quajmë kështu. Pse harxhoni para për të pyetur shqiptarët kur në fund ju vendosni vetë? Referohem këtu çështjes Ballkanit hapur kur 59% e qytetarëve sipas rezultateve kishin kërkuar vimin e kësaj nisme, por ju e mbyllët. Dhe pyetja e tretë është në vitin 2021 ju keni emëruar në kryet agjencisë së donacioneve Ilir Beqaj, i cili në atë kohë ka qenë në hetim për çështjen e sterilizimit. I pyetur për këtë çështje ju shpreshit në atë kohë, po citoj, ai nuk është i akuzuar sot që flasim, ka një hetim për të, e dyta ai është një njerëz që e vlerësoi për aftësi e tij dhe është në gjendje ta drejtojë këtë agjenci që ne kemi krijuar. Së fundmi prokuroria e posaçme po heton ish-ministrin, përveç se ka një mas ndaj tij për tashmë për çështjen e sterilizimit, po heton ish-ministrin për korrupsion, fshehje pasurish përmes një rrjeti kompanish në bashkëpunim me një prej vardhve të tij në këtë institucion. Në këtë rast, a keni ju përgjegjësi që i keni besuar një post të rëndësishëm, një njeriu i cili ishte nën hetim dhe kishte hesape të hapura me drejtësinë? Faleminderit. Nuk. Jo. Ka dalë ndonjë rregull i ri që nuk mund ta mbaj mikrofonin? Jo, po. Duke filluar nga fundi, Ilir Beqa në sekondën që u nën një akuz iku nga detyra. Që të jemi të qartë. Ilir Beqa në sekondën që u vunë në akuz da dorëheqjen. Që të jemi shumë të qartë. Dhe u hapë me njerë procesi për zëvëndësimin, ka i proces për zëvëndësimin, dhe nuk është krye negociator. Është koordinator, ishte koordinator i ndimës në një institucion që për ta bërë qartë për publikun nuk menaxhon fonde të Bashkimit Evropian, nuk menaxhon fonde të asnjë donatori, që t'jemi shumë të qartë për këtë. Është një zyrë koordinimi në funksion të qeverisë shqiptare dhe një urë komunikimi me të gjithë donatorët për të gjitha proceset e akordimit të fondeve të huaja, të cilat nuk kalojnë fare nga kjo zyrë, por kalojnë pastaj tek të gjithë entitetet e tjera që i disponojnë dhe pastaj kryejnë procedurat e tyre, që t'jemi shumë të qartë për këtë. Kështu që zhurma e bërë për në thonjza zhvatje fondesh të BE-s është një gënjeshtër, sepse zyra nuk menaxhon fondet BE-s. Nuk merë fonde, nuk i kalojnë fonde as nga BE-ja dhe nga asnjë institucion tjetër që financon ose nga asnjë palë tjetër në bazë të marrëdhënieve dhe të marrëveshjeve bilaterale me shtetet tjera. Kjo duhet të jetë shumë e qartë. Pastaj, për sa i përket çështjes në fjalë, çështja në fjalë është çështje që s'ka fare lidhje me
punën e qeverisë dhe timen ka lidhje me punën e organeve drejtësisë, është puna e tyre, si gjithmonë e kam thënë përsëris, juve përsëris një pyetje që për mua janë pyetje që nuk duhet fare t'i adresohen qeverisë, unë ju përsëris përgjigjen që është e njëjta. Është punë e drejtësisë, vazhdoi drejtësia. Fakti që dikush merret në tim nuk është provaj, është ka një dyshim, hetohet, fakti që akuzohet nuk është provaj, është akuzë, shkon gjykat, gjykata ka një shkallë, ka dy shkallë, janë procese drejtësisë, çdo koment në për këto është i tepërt sipas meje.